55 vjet pa korifeun e letërsisë shqipe, tregimeve dhe prallave unike, Mitrush Kuteli. Në kuadër të kësaj date, Pogradeci ka përkujtuar figurën e Kutelit, duke vendosur kurora me lule në shtatorën e tij në qendër të qytetit. Familjar dhe intelektualu bën pjesë e kësaj përkujtimoreje. Pandeli Pasko, djali i Kutelit, shprehet se ai është në vazhdimsi për të njohur nga brezat e rinj, ashtu siç mbetet edhe një nga opozitarët e të gjithë sistemeve. Është një rrugë në ngjitje në afrim të brezit të ri dhe ashtu si e kanë vlerësuar edhe kritikë të tjerë, desha të përmend edhe spanjollin Lizaralde i cili e përktheu, ai e shikon çuditërisht aktual Kutelin. Ndërkohë që në për tekste të ndryshme letërsie është folur që Kuteli është i kohës të shkuar, i kohës të mbretërisë. S'ka qenë kur i mbretërisë, ka qenë gjithmonë në opozitë Kutelit të gjithë llojeve të diktaturave. Ai e vendos çuditërisht në një pozicion aktual dhe vlerëson sidomos këtë trevën e mokrës dhe të Pogradecit nën penelatat e Kutelit. Ndërko bashkia e ka shpalur vitin 2022 si vitin e Kutelit dhe kytë nuk do t'jetë aktiviteti vetëm që do të mbahet. Bashkia e ka shpalur që prej janarit vitin e Mitrush Kutelit në kuadër të ndrimit të jetës të tij në 55 vjetor, por dhe të 115 vjetorin e lindjes. E shpalum si vitë Mitrushit për arsyen e vetme që jo vetëm qyteti ynë, por dhe gjithë kombi të jetë pjesë e këtyre aktiviteteve. Këtu në Pogradec, konkretisht, të gjitha shkollat ka marrë përsipër të organizojnë aktivitete kulturore, artistike në nder të kësaj figure. Është filluar me shkollën Gjergj Pekmezi dhe kemi dhe aktivitetet në vazhdim, por do të kurrizohet me një konferencë jubilare, cilë të organizohet nga Akademia e Shkencave dhe Bashkia Pogradec, e cila do të jetë një konferencë e para e këtij lloji në nder të këtij emri kaq të madh. Dimitër Pasko lindi në Pogradec më 13 shtator 1907 dhe u nda nga jeta në Tiranë më 4 maj 1967. Ai ka qenë ekonomist, ekspert ekonomie dhe njeri i letrave. Me emrin e penës Mitrush Kuteli në letërsinë shqipe është i njohur si përkthyes, kritik letrar dhe për prozën e shkurtër, për të cilën së bashku me Ernest Koliqin, cilësohet si themelues i prozës moderne shqipe.